Jemi në blogun e fundit të programit më të mirë në botë. Ne jemi shërbimi popullit me lajme rozë. Lajme rozë. Nisi me Turqit. Ata idiotët. Jo, besi nga mundësi edhe. Ishte lajmi apo? Ishte ignorant, ishin në fushën e ku di çfarë ishte. Po mirë, tash. Në përgjysmë në spitalin Fierosh apo. Presidenti Erdogan, ka deklaruar se Turqia i ka këmbët në tokë, por syt nga hapësira. Ka thënë, po. Turqia synon të arrijë në hënë në 2023. Hajde, inshallah. Do të çojë njerëz. Po do ikë vetë Erdogan. Me atë burri dhe Erdogan mbyt Turqit të shkojnë vetë në hënë, çfarë thua? Po mirë tash. Brenda 2023 do dërgojnë raketën e parë turke në hënë. Ka folur dhe me Elon Muskun për këtë punë. Për të bërë çfarë apo kot në xhiro? Po për dalni tok për një resort. Nëse më ku shkonim ne në hënë atë këta ishin akoma në. Është vërtet. Jo, po ne kemi shkuar në hënë në 71-shin. Çfarë thua? Po vërtet më kanë qenë dy astronaut me origjinë shqiptare. Po. Dhe kanë shkuar me Apollo 14. Nga i nisën atë raketën, akuz baba e fjerit, apo? Nga NASA, nga nisën atë, dy kosmonaut, astronaut, një orë Amerikanë, në origjinë shqiptare, kjo foto është montaj, mos u kapi me foto, por kanë quar vërtet flamurin shqiptar në hënë. Ashtu thosht e lajmi në një nga to portalet e Korçës, po ta që ta shojmë. Jo më ishtë, është e vërtet, e kishin stampuar të anë e raketës, të pasyrat. Bravo, bravo. Ka Apollo 14. Në gishë në rësh. Fshijet. Në Gjermani, ndërko, ka lajmet e erta. Bien shqitjet e birës nga pandemia, është me situata. Po, të me, për krizën e Covidit, thot lajm. Spin me njerëzit. Po pra. Spin, nuk kanë gjëme. Mi që i kemi quar infermierët, ashtë i duqëm edhe pianetës këtyre. Po, dhe ishe mirë. Në gjeti. A gjironi që i ekonomin. Vim në vënd, fushata elektorale që nuk ka filluar, akoma ka filluar. Rudina Ajdari, që është një nga aktorët kryesore politike, fushatën këse radhe e ka bërë në Prenjas. Rudina bën fushat duke shitur fruta në Prenjas. Kok mu kok me taun. Aty. Ka shitur fruta. Rudina duke të shumë. Ta shetë sapuni për djathë Rudina. Po, shkafë. E ka bërë dhe këtë për e bëri padashje. Njëri shkoj i kërkoj mollë, kjo vajti shiti udhra. Gatron. Ka shitur udhrat në vënd të mollëve. 1500 lekilja, mashallah. Ska dalë keqë, ta me ndosh. Është gjobitur nërko, është gjobitur Orion Velije dhe është arrestuar Monika Kryemadhi. No, nati. Ju, edhe e thua tani në fund. Ta këshim hapur me këtë lajmë. Për me, e në kështu këtë burë. është gjobë për fushat dhe shoqërim nga policia për maskë, e kupton? Po, ore, se si ndihesh kur i dëgjon këto lajme të burrë, është të ngrohet zemra, shër, shkel rregullat anti-Covid, Monika Kryemadhi përplasë me policinë që shkojnë ta gjobisi dhe vazhdimi pastaj është Velije ka shkelur rregullat këtu. Ai për të lumturuar se janë këto lajme, kupton se këto janë kështu. Kupton, hajde se me që gjobitëm këtë, njerëzve mund të ja marrin shpirtin. Ata bim krahun me njerëzit. Ah, se thon, unë i vura gjoba ti që kam shef, kështu bëj ty apo jo? Ku fle lepuri. Ashtu. Nëse Monika i ka thënë shkoni merrni me bandat mos u merrni me ne, Erioni për shkelje të bazës së njëri nuk pagoi. Në fund mbyllim me një lajm të mirë nga Saturni dhe Urani. Kush ka më shumë interesante dhe gjithçka kjo prej Venusit. Në këtë periudhë planeti i përkëdheljeve dhe i ndjenjave lëviz. Do të horoskopin të tallesh. Do ndonjëherë të hallakat. Diçka që mendoj se pastaj ai lidhur me vërtet në fund do të ishte. Faleminderit. Kaq edhe për të javë në armikun e popullit që jemi të njëjtën tjetër për episodin e 18. Sa shumë. Ikëm natën e mirë. Inshallah e bëjmë të 18. Bëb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